fisjeni intervistën me Ministrin e Drejtësisë Abelard Tahiri. Pse ofroi dorëheqje Tahiri? A ishin presionet dhe ndërhyrjet politike në sistemin e drejtësisë? Ato që sollën dorëheqjen e Tahirit? Apo ishte vizita e tij në Ujman me presidentin Thaçi? Çfarë thot Ministri Tahiri për kërcënimet e politikanëve ndaj prokurorit të dorëhequr Eles Blokaj? Çka po ndodh me rishikimin funksional të sektorit të sundimit të ligjit? Çka është projekti Drejtësia 2020? Çfarë po ndodh me ligjet e Ministrisë së Drejtësisë, të cilat nuk po kalojnë në kuvendin e Kosovës? Çfarë po ndodh me procesin e liberalizimit të vizave? A do të ketë dekriminalizim të politikës në Kosovë? A do të ndalen supermenet e institucionet publike që ushtrojnë shumë pozita? Pse janë ulur pagat e gjykatësve dhe prokurorëve me projekt ligjin e ri për pagat në sektorin publik? Për të gjitha këto dhe më shumë, të shtunën prej orës 20:45 në RTK1, ndiqeni emisionin Betimi për Drejtësi.